Komtarja shqiptare u nis para ditën e kësaj mërkure drejt Çekis, aty ku do të luajë pikërisht e endet në mbrëmjen e 20 dhe 45, duelin rëndësishëm ndaj të zotëve të shtëpisë, e vlefshëm për kualifikuesit evropianë 2024. Grupi i stërvitur ditët e fundit në Tiranë është i plotë dhe pa probleme serioze. Shqetësimi vetëm i vogël ishte gjendja gripale e Qazim Laçit, që gjithsesi duhet të jetë plotësisht gati për sfidën e Pragës. Pas të vitës së fundit, Silvinio do të ravizojë edhe idetë tim mbi formacionin titullar. Nuk pritet të ketë befasi më mëdha në raport me ndeshjet e qershorit kundër ishujve Faroa dhe Moldavis. Në port do tjetë të jetë Trit Berisha, me njëherë protagonist me Empolin e Serina, pastaj Balliu, Gjimshiti, Ismaili dhe Hysaj në mbrojtje. Diga përpara tyre e përbërë nga Ramadani dhe Aslani, dërsa treqe ofensive Asani, Bajrami dhe Uzuni do tjenë të gjithë në mështetit të Sokol Cigaleshit. Varsish nga mënyra se si do të shkojndeshe, tekniku Sirbinja do të përdore dhe kartat e reja, Daku dhe Muja. Në praku, gjezi do të gjithë në në një numërit konsiderueshëm tifozësh që do tjenë në stadium, në një përbale mjaftë rëndësishme për ëndrën e Europian, pasi që kia kryesu e se ka vetëm një pikë më shumë se sa Shqipria.